Nuk e kanë mendje. Vetëm ti. Okej. Ushqimin, të pyes pak për ushqimin, se po flisim pak më përpara me Florin për bagetën, për djathin, për verën franceze, shumë të mira për prosciutto ndoshta. Nëse ky është debat pak me italian. Si të duket ushqimi në Shqipëri? E shijon? Më i mirë se i francez? Shumë shef. Vërtet? Po, po. Ishte one of the reasons that I came here. Ah, një nga arsyet, ëh. Se erdhe në Shqipëri ushqimi? Po, më shumë mirë këtu, byrek. Unë kam shef byrek s'ka në Francë. Salat turshi. Ah, salat turshi, e? Every day. Gjdo dit ha turshi? Po. Wow, sa mirë. Nuk është shumë mirë. Është shumë mirë se ka probiotik. Po, ka dhe krip. Shumë krip. Mirë të shumë, ka probiotik shumë. Po ti mo se merë me ajë shumë krip, merë e pa krip. Tjetër. Tjetër, qa ha shpesh? Byrek, turshi. Turshin me qenë shëqëron, turshin? Me djath. Me djath. Djath bardh. Po. Dele. Po, këtu është më mirë, këshu me vajullin, salat. Vajulliri, pak buk, pak baget që e gjenë kudo. Pa shumë, për në i gje franceze, shkon diku? Të qatë mërë mali nga ushqimi francez? Gja, ka më shumë choice. A, ka më shumë zjedhja.